Investitorët e huaj duhet të jenë këmbgulës për të përmirësuar klimën e biznesit në Shqipëri. Ambasadorja amerikane Yuri Kim foli para anëtarëve të dhomës amerikane të tregtisë, duke i shtyrë ta bëjnë zërin e tyre të dëgjohet. Shqipëria ka nevojë të përmirësoj klimën e saj të biznesit dhe të luftoj korrupsionin për të kuptuar potencialin e plot të vendit. Ky është një grup shumë i fuqishëm, 3 miliard dollar në xhiro, 40.000 të punësuar. Kjo ju jep një zë. Ndaj vendosni cilat janë prioritetet tuaja dhe thjesht jepini. Cilat janë prioritetet tuaja? Na i thoni edhe neve, mund t'ju ndihmojmë në një anë, por ju takon ju të drejtoni. Dhoma amerikane tregtisë bashku me atë gjermane, italiane, franceze dhe konfindustria e Albania janë bashkuar në fillim të këtij muaji për t'i kërkuar qeverisë shqiptare reforma në fusha si lufta kundër korrupsionit, prokurimi publik, konsultimi projekt ligjeve dhe modernizimi sistemit të taksave. Sipas presidentit të AmCham Enjo Jaço, këto propozime po diskutohen. Qeveria ka njohur se këto janë rekomandime shumë të vlefshme, por ende nuk kemi parë ndonjë nivel zbatimi të mjaftueshëm në këto pikë, por shpresojmë të shohim në të ardhmen. Investitorët pyesin për aksesin në leje për investime. A është e lehtë, a është e vështirë? Niveli i korrupsionit sa keq është? Prokurimi publik, a kanë investitorët e huaj akses në tendera? Dhe a ka incentiva për të investuar? Këto janë elementë të rëndësishëm të një mjedisi investimi tërheqës. Gjatë takimit vjetor të Asamblesë Përgjithshme të AmCham, u nënvizua rritja e fortë e investimeve direkte nga Shtetet e Bashkuara dhe trefishimi i eksporteve drejt Amerikës.